Ah, doe ik, zit duwt je. Is fort, hè? Me këta kena mja u kallë dadë në aty në atje. Aha, po jo më nuk dërshem me avion, dërshem me makinë. Aha, dy doj përdurin. Dy copë, dy doj në njën cep anë e njën cep këtej. Edhe do të vene të lumbacat aty. Me gaz e ilio. Ata që ngrihen vetë, a merë veshë. Spektakël duket, ha? Ka mjau kall zemër. Kena mjau kall dadën, bash dadën kena mjau kall. Sidomos Bogdanovit kena mjau kall dadën. Hajt jertë, një tjetë e herë. Rof Shqipnia.